Lezhe njihet për gastronominë dhe zhvillimin e saj vrullshëm në vitet e fundit. Shefa Kuzhine, të cilët në vitet e para të karrierës së tyre morën eksperiencën jashtë shtetit, u kthyen në vendlindje për të sjellë një tjetër këndvështrim të të gatuarit e të ushqyerit. Sot në ditën ndërkombëtare të shefit të Kuzhines, disa nga shefat më të mirë në Lezhë zhvilluan një takim në shkollën profesionale Kolin Gjoka me nxënësit e degës së gastronomisë. Ku përveç se sollen eksperiencën dhe recetat e tyre speciale, u dhanë edhe këshilla të rinjve që këtë profesion ta bëjnë me pasion. Si një shef kuzhine nuk është një thjesht një kuzhinier që gatuan, nuk është një kuzhinier që dikush e gatuan për jetë, por është dikush që kujdeset për përshëndetin tuaj për e klientët, por është ai që dhuron pasionin e tij dhe përditëson on kohën e një klienti. Kjo është gjëja që bëjmë ne çdo ditë në restorantin tonë ndaj klientëve që kemi. Ne duhet jemi të hapur mendje fëmijë, se fëmia është njeriu që nuk njeh kufizive. Normalisht me eksperjenca, me dije, me një bagazh kulturor goxha të gjerë, edhe kjo gjë në një farë mënyrë do i sjell edhe ata në një jetën pozicion. Realisht sot mora një produkt që është shumë jetik, veza, ndodhet tek shporta ushqimore. Veza është një produkt që gjendet edhe në pasiçëri, edhe në kuzhinë. Është një produkt që zëvendëson shumë element tjerë ushqimor, edhe pa vezën besoj se çëndron njëri. Transformimi në kohën e sotme është shumë i lehtë dhe shumë pa pas dyshime fare dhe pa pas asnjë lloj vështirësie në këtë zanat, sepse produktet janë po dush gjen edhe produkte bio, por ka produkte ndërmbat ndryshmet sot që nuk mungon asnjë element për të ndryshuar diçka nga kuzhina jonë tradicionale në atë kuzhinën moderne ose si mund ta themi në kuzhinën klasike. Pra dita nuk do të humb në asnjë moment për gatimet tona. Përveç kësaj, do vazhdojmë edhe me gatimet tjera si qenë këto moderne ose klasike. Drejtori i shkollës Kolin Gjoka e sheh si një privilegj që të rinjtë e kësaj shkolle kanë mundësinë të marrin eksperiencën nga më të mirët. Nxënësit tonë edhe ne e shohim me shumë interes këtë lloj aktiviteti, edhe për faktin se këta nxënës nesër do të bëhen shefat e ardhshëm të kuzhinës dhe kanë shumë nevojë që të njihen me historinë e këtyre shefave kaq të mirë, me përvojën e tyre dhe të ecin në gjurmët e tyre për të bërë shefat të mrekullueshëm, dhe thirrja që unë përdor vazhdimisht për nxënësit është të bëhen profesionistë të Zotit dhe mos braktisin vendin për të punojnë këtu për Lezhën e tyre, për Shqipërinë e tyre. Nxënësit që kanë zgjedhur këtë degë tregojnë mbi eksperiencat në punë që i zhvillojnë krahas arsimit profesional. Është një ndjesi shumë e mirë. Unë jam nis se kam shumë pasion në kuzhinë, edhe kam pas fatin me punu ofër Altin Prengës. Më duket vetja sikur jam pjesë e kuzhinës. Eksplorojmë shumë në pjata, duke bërë gjanat veçanta tradicionale. Të eksplorosh me pjatat edhe me një gatim të ri është shumë e vështirë, sepse nuk duhet vjedhësh idetë të tjerëve. Ne në rallë time mundon që të bëj pjatë të reja, të jem eksploruese dhe t'ju shërbej njerëzve. Mu më pëlqen më shumë që të përfshihem tek modernja. Më pëlqen që pjatat të jenë dekorume në mënyrën më të bukur dhe të jetë më moderne se sa tradicionale. Nuk jam kundër tradicionales, po jam më shumë ke moderne. Gjashtë shefat e kuzhinës lezhiane folën për ushqimin dhe demonstruan pjata gati të panjohura, por që shihet si një nxitje për të rinjtë që duan të ndjekin këtë profesion, duke i para ta si shefat e të ardhmes.